Banorët të zonës së ish Kënetës në rajonin me numër 6 kanë protestuar sërish sot, duke kërkuar investime në infrastrukturë. Të ndier totalisht të lënë pas dore, banorët e kësaj zone kërkojnë zgjidhjen e problemit të ndotjes. Kanalet e ujrave të larta, që derdhen në shumë lagje, vijojnë të jenë problematik si 25 vite më parë. Jemi një zonë që jemi 3500 banorë, kemi ardhur tash 25 vjet, këtu edhe një koshuve, edhe një lopatë dhe këtu. Janë mbi 450 nevetore, ose hale, ose qarthuesh, që janë këtu që kalion një ujrat e zeza edhe ujrat e barra. Kemi hecu si në bashkallë në gjira gjike, që ishë hapë gripi e virusi, ke bashkia, nuk kemi që të ndërë. Ki votër e ke prefektura, absolutisht. A prefekt ke tha në 2025 në bëtë ke punë. Kristarja bashkis nuk në ka pritë fare, kemi që një grupë shokës. Jemi 3500 banorë të këti veni. Ka 25 vjetë që banojmë të vend dhe asë kërkush nuk është interesut me një lopat dore nga kanalet tona. Kërkojmë infrastrukturë në zonës, jemi në prak epidemie. Ne kemi bërë ftesë që njerë kryetari, ishë kryetari bashkisë Valjush Daku. Ne ka thanë që ju nuk u njëhë edhe si zonë. Ne nuk di që të bëjmë. Në gjithë peticionit ja kemi bërë. Kryeministri të hapë male nuk vje me shtru 2 km rrugë. Popli është, ka ikë për flore që ne për Serbike, ku të dhe me ikë, për popli është në facet zesë. Shikoni si rjeto popli Kënetës. Bashkia s'ka bo projekt. Po zboni projektin e kësaj zonës, nuk bëhen as kanalet, nuk bëhen as rrugët. Problemi të shëndron, sepse ne në njofin Qeqen. Dhe këto e shprehen, kur vim ke bashkia, po sot, po nesër, jë nesër, jë mas nesër. Pra problemi të shëndron që kryetari i bashkisë që ishte, ka qënë më negativ i gjithë Shqipërisë. Banorët shprehen se askush nuk kujtohet për ta, dhe zgjedhje nuk kanë gjetur as me peticione dhe ankesa, dhe e vetmja gjë që ju kanë ngelur si pas tyre janë protestat të cilat do t'i përshkallëzojnë. I bajmë një apel e kriminisit, ta këthej e kokës e ka thonë këtu anë durësi i ri. Sa durësi i ri? Këtu anë durësi i kanalive të zeza. 4 shkolina të torat i kalon pas frati prapadilit. Kërkojmë infrastrukturën e zonës. Do shkojmë direkt e bashkia dhe do shkojmë edhe në Tiranë. Do t'i shkojmë para kryeministrisë, 3500 veta që imi me firma, që imi edhe në bështetje matë madhe, do shkojmë Tiranë. Bashkia në ena ka mil dyrt, prefektura dyrt, na që të bëjmë. Mendoj që ky pushtet që janë sot, edhe aj që gjej, për këte popull nuk ka pa asë një loj problemi. Unë me thonë drejt, jë një herë, po disa herë, kam i shku ke bashkia, ke profekti, ke të gjitha problemet me gjithë të shokët. Por problemet që nëronë vetëm medje dvinë dhe e bëjnë problem, jë një herë, po disa herë dhe ato s'pysin iqë. Të vendosu në këtë pjesë të qytetit, mbi 20 vite më parë, banorët e ish Kënetës ndjen të shgënyër, pasi asë një herë nuk janë trajtuar si banorë të qytetit.